Kryerja e check-up-it është kthyer në kulturë qytetare për banorët e njësisë administrative CEPO. Burime pranë qendrës shëndetësore të kësaj zone bëjnë të ditur se Grup Musha, 35-70 vjeç, ka paraqitur interes për kryerjen e rregullt të paketës së analizave dhe testeve që ofrojnë falas. Po vi për vit, në përgjithësi më kanë dalë mirë. Jam shumë e kënaqur. Çdo gjë që vërtet, çdo gjë që kam marrë këtu, më janë gjendur, më kanë i kam pasur gjithmonë afër. S'kam qatë tomë, i falenderoj të gjithë dhe shasë një gjithë tjetër më shumë. Check-up-in e keni kryer regullisht të vitë? Regullisht të vitë. Si e shikoni, është një mundësi e mirë? Po shumë e mirë, është pse mos të vishë të bëshë. Si pas mjekës Rovena Puci është arritur që për mes ti të zbulojnë format e fsheura të sëmundjeve për të cilat pacientët nuk kanë qenë në dieni më parë. Këti kontroli gjatë 2022-shit janë nështruar 292 persona nga 305 planifikuar. Kontroli mjekësor bazës e check-up-i njohur ndryshe është një program kombëtar që synon detektimin e popullatës dhe zbulimin e sëmundshmërisë më prevalente. Atëherë, dhe në zonën tonë, qendrën shëndetësore e CEPO, ka pasur interesim nga ana e banorëve, pacientëve tan, për kryerjen e check-up-it. Ne si mjek të qendrës dhe stafi mjekësor i qendrës shëndetësore, detyra jonë kryesore është që të nxisim popullsin për kryerjen e check-up-it. Por pse duhet kryer check-up-i? Janë disa arsye, për arsye sepse në kryerjen e check-up-it arrijnë domethënë që të zbulohen një sërë sëmundjesh që ndoshta mund të jenë të fshehura dhe në një etapë të caktuar të jetës ato shfaqen. Sëmundshmëritë të ndryshme që variojnë dhe që ne arrijmë të zbulojmë nëpërmjet check-up-it mund të jenë me bazë të trashëguar, mund të lidhen me stilin e jetesës, me mënyrën e të ushqyerit, jeta sedentare, sëmundjet më të shpeshta janë diabeti, sëmundjet kardiovaskulare. Nga kryerja e kontrollit bazë, ne kemi arritur që të zbulojmë një sër sëmundjesh nëpërmjet testit biokimik, analizave të gjakut dhe analizës urinës. Në kontrolin mjekësor bazë që i ushtrohet popullatat të moshës 35 vjeç deri në moshën 70 vjeç, edhe në qendrën shëndetësore CEPO, nëpërmjet kontrollit bazë, ne kemi arritur që të zbulojmë një sër sëmundjesh që pacientët nuk kanë qenë në dieni të tyre. Atëherë sëmundjet që ne kemi hasur më shpesh kanë qenë diabet mellitus, gjithashtu hiperkolesteronemia ose niveli i kolesterolit të lartë në gjak, gjë që janë shumë të shpeshta në popullat. Pas evidentimit të këtyre sëmundjeve që ne mund ta kemi parë si problematike, pacientët i kemi rekomenduar tek mjeku specialist. Kontrolli shëndetësor bazë ka nisur të ofrohet në Gjirokastër që prej vitit 2015 dhe vijon rregullisht në të 13 qendrat shëndetësore të tri bashkive Gjirokastër, Libohove, Dropull.